Ju thoni që Zoti Kurti, Kryeministri i Kosovës, nuk u koordinua me faktorin ndërkombëtar për situatën në veri. Po pse Zoti Kurti duhet të koordinohet me faktorin ndërkombëtar për situatën në veri dhe të mos koordinohet me faktorin ndërkombëtar për asociacionin apo marrëveshjen normalizimi me Serbinë, e cila është një kusht kryesor i artikuluar nga Washingtoni, nga Bruxelles, nga Londra. Fati jon ka qenë që bashkësia ndërkombëtare me gjitha të ka qenë në periudha caktume kohore shumë e hapne për idejt e tua, për propozimet e tua. Problemi është që qeveria Kosovës, e kemi thënë edhe ma herët në këtë studio, që nuk ka paraqitur asnjë platformë, vizion të vetën, ka marrë projektet e vjetra dhe i ka ringjallur, ju ka jep kohë, i ka sekuencuar dhe tashmë me këto ngjarje të veri është duke i bërë realitetet të kryera. Asociacioni, ne jemi thësisht të bindur që ka qenë i shmangshëm nëse qeveria Kosovës kish propozu diçka tjetër. Edhe nëse nuk i shkon i shmangshëm, nëse ti mendon se është gabim, lirëm vend dhe thua nuk e bëjnë dot. Na për çka... Po, nëse vjen një kryeministër tjetër, mendon se nuk do ta bënte? Jo, do ta bënte dikush që beson edhe do të duhej ta pengonim që mos ta bënte. Mirë po, kjo qeveri me 50% e cila ka orë pushtet duke kundështuar asociacionin ta realizoj ato, kjo flet për një, kjo është simptom që ti e ki për pushtet. Ti nuk pëdon me elshu pushtetin për asnjë arsye. Pëdon me mbaj pushtetin me çdo kusht. Po çka duhet ti pushtetin nëse... Sa mendon se do të arrit ta mbaj pushtetin? Ke qenë thelbësisht kundër asociacionit. Sa do të arrit ta mbaj Zoti Kurti pushtetin, mendon? Jo, Zoti Kurti e ka kuptuar që me këto, Zoti Kurti e ka kuptuar që me këto obstruksione simbolika është duke fituar në popull, për shkak se njerëz, ju thash, është rritur nacionalizmi edhe këto konflikte vetëm andeqojnë, këto vendosja flamurit, deklaratat pompoze, vetëm sa e rrisin një figurë populiste si kë. Edhe mos të harrojmë që kë ka fitu edhe duke performuar në këtë mënyrë. Është, që t'jemi krejtë sinqerë, qka ka me ardhen e tim pushtet, ai disi e ka përvecuar këtë real politikën, ka thënë, po, limitet e mija e qenë kanë këto, po nuk e ka pranu publikisht. Kjo dëshiron ta luaj edhe rolin e revolucionarit, kushtimisht me thonë, edhe rolin e racionalit. Po këto dyja nuk janë përputhje shpesh, se ti nëse je të dashur mi bën ndryshimet për cilat ke arse, për një me tani s'ka kuptim me ndru qeverin, për qka kemi pas, kemi pas. Ma mira ta e bojnë, sepse e kanë atë përvojen edhe procesin e datë e kanë zhvillu e kështu me ratë.